nderuar kryeministër Rama, i nderuar kryetari i Kuvendit të Shqipërisë, Zoti Beleshi. Ferit Hoxha është një zyrtar karriere në diplomaci. Megjithatë, emërimi i tij si ministër i jashtëm nga Edi Rama, pikërisht në momentin kur i vëllai Gëzim Hoxha u regjistrua zyrtarisht nga prokuroria e posaçme si pjesë grupit të strukturuar kriminal Akshi, një institucion shtetëror, për të cilën ka akuza publike se funksionon si kopshti financiar privat të kryeministrit, nuk mund të kalojë pa hije dyshimi. Ai mori zyrtarisht postin e kryediplomatit në 30 mars 2026, pasi kryeministri Edi Rama largoi zhurmshëm paraardhësen e tij Elisa Spiropali, një politikane shumë e afërt me shefin e qeverisë. Duket se Spiropali i aprishi qefin liderit të partisë sepse kishte folur anglisht më shumë se sa duhet, frazë që u aludua se ajo kishte diskutuar me partner ndërkombëtar për çështje korruptive brenda majorancës socialiste. Ministri i ri, si rregull, nuk mund të mbajë përgjegjësi për veprimtarinë e të vëllait. Gëzim Hoxha është i rritur, është biznesmen dhe kryen zgjedhjet e tij në mënyrë të pavarur. E megjithatë, fakti që ai dyshohet se ka vepruar si pjesë e grupit kriminal Akshi, për të cilin opozita konsideron Linda Ramën, bashkëshorten e kryeministrit, si personazhin kryesor, nuk mund të kalojë pa vendosur hije dyshimi edhe mbi emërimin e Ferit Hoxhës si kryediplomati i Shqipërisë. Prej vitësh, kanë ekzistuar dyshime publike se Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit kishte krijuar një sistem korruptiv në shpërndarjen e tenderave multimiliona euro. Gjatë vitit 2025, struktura e posaçme antikorrupsion regjistroi një procedim penal me disa vepra të rënda penale, përfshirë konkurenca e paligjshme nëpërmjet dhunës, heqja e paligjshme e lirisë, shkelja e barazisë në tendera, si edhe grupi i strukturuar kriminal.